Rruga drejt rrogës mesatare 100 mijë lekë është afërt nga sot. Votimi në një nga mbledhjet e radhës në parlament do të aktivizojë shtesat e para në qershor për punonjësit buxhetor që nuk përfituan që në muajin prill. Për qeverinë, kjo reformë është madhore, me perspektivën që jo vetëm të frenojë ikjet e shumta, por edhe të rikthejë shumë prej atyre që janë larg vendit sot. Sigurisht që kjo është një politikë që është në linjë edhe me mbajtjen e fuqisë punëtore në vend, por edhe për rikthimin e emigrantëve nga vendet ku ata kanë emigruar. Këtu kemi përpara një sfidë të madhe për burimet njerëzore vet. Dhe nga ana tjetër kemi një sfidë të madhe edhe për qeverinë, e cila duhet ngrejë strukturat për përshtatjen dhe aftësimin e kapitalit human për të kthyer në një vlerë të shtuar në supermarketin private. Disa programe po zbatohen tashmë për të korrigjuar politikën e sjelljes së gabuar me burimet njerëzore. Për shembull, për të rinjtë moshës 15-29 vjeç që nuk janë as në shkollë, as në punë e nuk shohin mundësi të dytë përveç emigrimit, po ndiqen programe punësimi që nisin me 4 muaj trajnim dhe mbyllen me oferta pune në treg. Ndërkohë një program tjetër shkon për emigrantët. Synohet ai target group, të cilët janë të rikthyer nga emigracioni, të cilët rikthehen nëpërmjet programeve vullnetare të rikthimit. Edhe për këta emigrant është të rikthyer, është menduar që të krijohet një website i veçantë pranë agjencisë kombëtare për punësim dhe aftësi, ku do t'ju vihet në dispozicion i gjithë informacioni që ju duhet në lidhje me integrimin e tyre në tregun e punës. Unë jam i bindur që shumë shpejt gjithë kjo pjesa e diplomuar e të rive shqiptar, pas përplasjes në dyert e Evropës dhe në kompanitë e Evropës, ku paga e tyre vërtet mund t'jetë e lartë, por në fund nuk ngel asgjë në xhep, dhe në qoftë se supermarketja shqiptare do ketë një ofertë ku të ofrojë 60-70% të pagës që ofrojnë vendet e Bashkimit Evropian, unë jam i bindur që shumë shpejt do kemi dhe shifrat e para të kthimit të këtyre diplomantëve, të cilët janë diplomuar në Shqipëri, por që kanë ikur për efekt edhe të një jetese më të mirë jashtë. Çështja e rrogave është kthyer në betejë për qeverisjen qendrore e vendore. Premtimet janë një anë e medaljes, ndërsa vendimet janë ana tjetër. Pagat janë rritur si me pikatore gjatë 10 viteve të fundit dhe ligji që autorizon mbulim të shpenzimeve sa herë rriten çmimet në treg nuk ka ekzistuar këto vite. Për të fituar betejën, sot po i hapet rrugë dhe indeksimit shpërblimeve dhe përfitimeve të tjera në punë. Pra, nëse ligji miratohet, pagat do të ndryshojnë automatikisht sipas ndryshimit të çmimeve në treg. Por nëse vendi ynë do të prodhojë një standard të ri, këtë do ta vendosin njerëzit.